Përshëndetje të nderuar televizionistë, jemi së bashku në këtë fillim javë në ekranin tuaj në kanalin Saranda Televizion në edicionin informativ të lajmeve. Temperaturat e larta të këtyre ditëve, si dhe rritja e numrit pushuesve, ka sjellë një problem që ne kemi ndeshur në vite, mungesën e ujit të pishëm. Ne kemi qenë sot me kamerën tonë në lagje në Babaregjep, ku aty banorët janë të indignuar për mungesën për rreth një muaj të ujit të pishëm. Banorët e lagjes nr. 4 në Sarandë ankohen se për rreth një muaj nuk kanë furnizim me ujë të pishëm. Janë rreth 20 familje në lagjen e njohur si Babaregjepi, mbi shkollën 9-vjeçare, të cilët ankohen për ujin e pishëm. Nga Bashkia e Sarandës këtë vit është premtuar se do të rritet ndjeshëm furnizimi me ujë pas investimit të bërë në rrjetin e ujësjellësit si dhe ndërtimit të dy depove të reja. Por banorët thonë se kjo situatë është e papranueshme. Ne kemi qenë sot me kamerën tonë te këta banorë, të cilët shprehen se dy janë shkaqet kryesore: një, lidhje të palishme në tubacionin kryesor të ujësjellësit, dhe dy, dyshimi se uji i pishëm pritet për të favorizuar autobotët me ujë, të cilët furnizojnë familjet kundrejt një pagese prej 50.000 lekësh të vjetra. Banorët thonë gjithashtu se janë ankuar pranë Bashkisë Saranë për këtë problem, por situata nuk ka ndryshuar. Ata i bëjnë apel institucioneve përkatëse nëpërmjet ekranit ton për të siguruar furnizimin me ujë të pishëm të paktën 1 orë në ditë. Që në datën 25 qershor deri tani pa pikuji. Kam mbajtur në ujësjellë, kam mbajtur në bashki, në datën 15 korrik, kam mbajtur tek sekretaria e Florianës, i kam thënë kshu kshu për ujin. Ajo mori drejtorin në telefon se që e Floriana atje dhe le të vinë këtu në zyrë. Vajtëm në zyrë, lajmëroi Tomorin. Ata teknikun e këtire, atë ditë në datën 16 korik më ka ardhur uji, gjysë mërë dhe më s'ka ardhur. Pse atë ditë erdhi dhe pasaj nuk erdhi më? Gjendja ujit ka qenë problematike tërkohën. Abuzohet me ujit, sepse tubi që vjen këtu, kalon, kanë bërë lidhje për të mbushur pishinat, për të bërë këto edhe është, nuk është sot. Ajo është e përshtatshme. Jemi detyruar, vemi marrëm autobot, e paguaj. Më kemi marrë me forca tona. Mbushim drejt domosdoshmë. Po, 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 po. Jo, është gjina, ali, për ujin, duan ujë ata poshtë për të larë, për njërë tjetër. Të ketë ujë industrial, jo ujë në pishëm. Të bëja i dhe pasaj të dalë se dhe ja të sola një ashtu, e pasaj në njërë të shqile faturën që paqen fare këtu, janë ca gjera që duhet të regulohen. Edhe janë bërë lidhjet paliqme të tëra. Pse që kanë hequr? Edhe kjo rrugë 5 ka rrugë, ka ujin e saj. S'ka pse të vej i poshtë. Atje ka rrugën e tyre. Do të marrin dhe ta rregullojnë atje. S'ka asnjë të drejtë njerëz që të bëjë. Ta abuzojmë, abuzon me një komunitet pa problem fare. 40 ditë sot. Që nga data 25 qershore deri më sot nuk ka ardhur pikuj. Vitet e kaluara nuk kemi marrë ujë këtej, kemi çuar në orën 3 të mëngjesit nga linja 200 metra larg nga shtëpia. Dhe jam çuar në orën 3 të mëngjesit si fëmijë, kam shtuar pompën, kablet, mamën time kishte ngrënë një qen i rrugës, jam çuar unë vetëm dhe nuk dinte t'ia dinte hiç njëri, po të qofse ndëmëzonte mua një korrent, do paguante bashkia të ri apo çfarë do bënte. Ata nuk paguajnë dot një botë me ujë, jo të paguajë një njerëz të ri. Pse nuk ju vjen ujë? Sepse nuk e hapin. Në gropën këtu për te, ajo është bërë e tëra, është lidhur, janë bërë linja nga 300 fish për vetëm për një familje. Ata marri me pompë, kanë linjën e shtëpisë, marri me pompë. Nuk mundemi më. Ka arritur kulmi, o të vrasin vetë neve, o nuk e di, s'kemi zgjidhje. E vajtë në bashki kudo dhe nuk zgjidhet problemi tonë. Të shumë të janë banorë që jetojnë në lagjet të ndryshme të qytetit, që këto ditë me shtimin e temperaturave dhe rritjen e numrit pushuesve përjetojnë mungesën e ujit. Nga janari këtij viti deri në fillim të qershorit, qyteti Sarandës u kthye në një kantier ndërtimi si pasoj e ndërhyrjeve totale në rrjetin e ushqillës kanalizimeve të qytetit. Megjithatë, ka akoma zona të qytetit të cilat vuajnë furnizimin me ujë të pishëm pavarësisht investimit prej 20 milion dollar. Drejtuesit e Partisë Demokratike Dega Sarandë, kryetari i saj zoti Haris Mema, si dhe kryetari i FRPD-s zoti Jol Jodine, kanë dalë sot në një deklaratë të përshtypë në lidhje me mungesën e ujit pishëm në qytet, si dhe rritjen e kriminalitetit gjatë këtyre ditëve. Në kulmin e sezonit turistik, ku në të katër anët po ndihet një fluks në rritje i pushuesve të shumtë, qyteti i Sarandës, lagja nr. 4, lagja Babaregjepi, lugu i Dardhës, qyteza Eksamilit, Gjashta, Berdeneshi, Çuka, po vuajnë si asnjëherë më parë mungesën e ujit pishëm. Situata skandaloze raportohet në të katër anët e bashkisë Sarandë nga familjarë dhe biznese. Orari i furnizimit
është kufizuar ndjeshëm deri në minimum. Ndërkohë që ka raste të një pasnishme ku raportohet se uji mungoi prej ditës në rubineta. Kjo është situatë problematike në të katër anët e qytetit, ku banorët thonë se janë detyruar të blejnë ujë nga botet private, apo të kujsejnë gjumin e tyre për të mbushur ujin në ato pak minuta kur ai vjen në orët e para të mëngjesit, si për shembull në 6, në 2 ditë vjen vetëm 20 minuta, po ashtu në Ksamil, i cili po përballon ditët e fundit një fluks në rritje të pushuesve, hotelierët detyrohen të blejnë ujin nga botet private për shkak të furnizimit pamjaftueshëm. Ankesat në drejtim të ndërmarrjes së sjelljes kanalizimit SHA të përcjellën nga qytetarët edhe nëpërmes medieve, duket se ka rënë në vesh të shurtën. E tashmë janë botët e ujit ato që kanë nisur punën si ndërmarrje, duke përfituar nga kjo papërgjegjësi e atyre që dje premtonin shumë dhe sot shehen mbazgishtje. Përfaqësues të Këshillit Bashkiak Sarandës kërkuan interpelancë me drejtues e ushqyes kanalizimeve Sarand në lidhje me situatën, por përgjigja e tyre ishte thjesht arrogante. Me mos prezencë në mbledhjen e datës 28 korrik, duke lënë jo vetëm ne, por edhe qytetarët pa një përgjigje. Partia Demokratike Dega Sarand i bën thirrje drejtuesit të bashkisë dhe ndërmarrjes së ushqyes kanalizimeve SHA të marrë masa të menjëhershme për menaxhimin e plot të kësaj situate, me qëllim furnizimin dhe garantimin me ujë të pishëm të gjitha familjeve dhe bizneseve me orare më të gjata dhe më të favorshme. Pasi padyshim, kjo nuk është pamja më e mirë që mund të ofrojë Saranda për qytetarët e vet dhe për pushuesit në kulmin e sezonit turistik. Partia Demokratike Dega Sarand denoncon situatën e rënduar kriminale me vjedhjet dhe grabitjet në rrethin e Sarandës. Dy javët e fundit ka një shtim të numrit të ngjarjeve kriminale kryesisht në fushën e vjedhjeve. Vetë Ministria e Brendshme në komunikatën e saj zyrtare raporton një seri vjedhjesh të ndodhura në Sarandë e Ksamil, kryesisht në përdhoma hotelesh e apartamentesh të marra me qera nga pushuesit, e deri në ngjarjen kulmore atë të grabitjes me pasoj plagosjen e një qytetari. Nga sa rezulton, viktima të këtyre ngjarjeve janë pushues të ardhur nga vende të ndryshme të Shqipërisë, po dhe të huaj si amerikan e zviceran. Policia ka raportuar zyrtarisht dy javët e fundit 5 ngjarje, nga të cilat 4 vjedhje, 3 në Sarandë e 1 në Ksamil e 1 vjedhje me dhunë me pasoj plagosjen. Shumat e grabitura në këto raste janë tepër të konsiderueshme. Partia Demokratike Dega Sarand zotëron informacion se këto ngjarje nuk janë të kufizuara në këtë shifër. Numri i vjedhjeve kohët e fundit në Sarandë e Ksamil është më i madh se kaq, po një pjesë e mirë e tyre mbahen të fsheta nga policia duke mos u bë publike në komunikatën ditore. Kështu, ne zotërojmë të dhëna për ngjarje të tjera të ndodhura kryesisht në lagje nr. 4, në dhoma pushuesish e banesa qytetarësh, e të gjitha bashkë si ngjarje rezultojnë të pasbardhura. E në fakt, nuk ka se të ndodhë ndryshe, ku dihet që komisariati i Sarandës është trajtuar si vegël e drejt për drejt e drejtuesve të policisë së shtetit me emërime militantësh partie apo shërbëtor të linjave të narkotrafikut, të gjitha të denoncuara në vazhdimësi nga ne. Megjithatë, Partia Demokratike i bën thirrje komisariatit të policisë Sarandë të marrë përgjegjësitë e duhura për garantimin e rendit të sigurisë publike, e sidomos të pronës të atyre që kanë zgjedhur për të kaluar pushimet e verës në Sarandë. Ne kërkojmë me forcë zbatjen e dokumentimin e plot të të gjitha ngjarjeve kriminale, kryesisht të vjedhjeve e grabitjeve, me transparencë e përgjegjshmëri për të siguruar vijimin e qetë të sezonit turistik. Tatimorët sot kanë nisur fushatën edukuese dhe ndërgjegjësuese të qytetarëve në lidhje me kuponin tatimor në zonat bregdetare, duke përfshirë këtu edhe Sarandën dhe Ksamilin. Duke filluar nga dita e hënë, data 1 gusht, Ministri e Financave dhe Administrata Tatimore do të nisin një fushatë edukuese dhe ndërgjegjësuese me sipërmarrjen dhe qytetarët për kuponin tatimor. Sipas Ministrisë së Financave, fushata do të shtrihet në të gjithë vendin, në një fokus të veçantë në zonat turistike bregdetare, duke përfshirë këtu edhe Sarandën e Ksamilin. Kjo për shkak të përqendrimit më të madh të aktivitetit të biznesit dhe të pushuesve në këtë sezon.
Dy ditë përpara fillimit të fushatës, ministri i financave Ahmetaj i është drejtuar administratës statimore dhe inspektorëve të terrenit me një letër të hapur për pritshmëritë e tij nga kjo fushatë. Komunikimin dhe edukimin e sipërmarrjes dhe qytetarëve, modestin dhe profesionalizmin e inspektorëve në terren. Dëshiroj të ndaj me ju mesazhin tim shumë të qartë dhe të panegocueshëm se objektivi ynë nuk është të vendosim gjoba. Objektivi ynë është të ndihmojmë tatimpagusit me durim, modesti dhe profesionalizëm që të zbatojnë detyrimin ligjor. Vulgariteti dhe mungesa e modestisë është armiku kryesor i suksesit të institucioneve tona. Mos harroni në asnjë moment që sado gabim që të jetë sipërmarrja meriton të ndihmohet për shkak të gjitha rrisjeve që kanë ndërmarrë në vite. Thuhet në letrën dërguar drejtorisë së përgjithshme dhe atyre rajonale. Nisur nga ndërprerja e herpasershme e energjisë elektrike dhe furnizimi i dobët me energji elektrike të zonës bregdetare të jugut, ka bërë që OSHE të nisi një plan investimesh në jug, duke zënë shifrën e 7.7 milionë dollarësh. Ndërprerjet e shpekta të energjisë elektrike dhe cilësia e dobët e furnizimit në bregdetin e jugut ka vënë në rrezik prej vitesh sezonin turistik nga Vlora në Saranë. Ministri i Energjisë Damian Gjiknuri në prononcimin e tij për këtë problem ka thënë se linjat që furnizojnë zonën më të frekuentuar nga pushusit përgjatë verës nuk është investuar që nga periudha e elektrifikimit. Për të përmirësuar këtë situatë, OSHE ka nisur një plan investimesh në zonat bregdetare nga veriu në jug që kap shifrën e 25 milion dollarëve, prej të cilave rreth 7.7 milion vetëm për jugun. U vu në funksionim për herë të parë një stacion i lëvizshëm i cili u instalua në Imar. Gjithashtu janë bërë edhe investime të reja siç janë linja 35 kV dhe në stacion i ri në Dërmi. Po shqyrtohen edhe ofertat për dy në stacione të reja për Orikumin dhe Imarën, të cilët do të jenë investime përfundimtare e do të kompletojnë të gjithë pjesën e jugut nga Vlora deri në Sarandë, është shprehur Gjiknuri. Me të drejtë mund të pyesni pse këto investime nuk u bën më parë, që të kapi dhe sezoni kaluar. Këto janë investime që ndjekin një rrjedh logjike dhe nuk mund të bëheshin para investimeve të tjera, siç ishte ndërtimi i linjës 110 kV nga OST, ka theksuar Adrian Çela. OSHE thot se me planin e 2017-s është planifikuar një investim prej 100 milion dollarësh në total në të gjithë sistemin e shpërndarjes. Sipas sinoptikanëve, edhe gushti do të ketë temperatura të larta. Mjekët dermatolog udhëzojnë që duhet patur kujdes nga rrezet e diellit. Koriku u mbyll shumë i nxehtë duke i lënë kështu radhën muajit të fundit veror gushtit. Edhe këtë muaj sipas sinoptikanëve, temperaturat do të vijojnë të jenë të nxehta njësoj si këto ditë e fundit korikut. Jo vetëm kjo fundjavë, por dhe java e parë e gushtit do të jetë me mot të mirë. Sinoptikanët parashikojnë diell përvelues me temperatura të larta. Në këto kushte shumë do të drejtohen detit apo pishinave për të gjetur pak freski. Por mjekët dermatolog apelojnë për kujdes veçanërisht fëmijët dhe të moshuarit. Sipas dermatologëve, kur temperaturat i kalojnë 35 gradë dhe kremrat mbrojtës nuk janë efektiv në orët e pikut, kujdes duhet bërë edhe në orët e para të mëngjesit veçanërisht me fëmijët. Për të kaluar pa probleme shëndetësore ditët e verës, mjekët rekomandojnë pirjen e sa më shumë lëngjeve, qëndrimin në hije dhe freskimin disa herë gjatë ditës me anë të larjeve në dush. Le të ndjekim tani dhe një informacion nga Komisariati Policisë së Sarandës. Komisariati Policisë së Sarandës njofton se mbrëmjen e kaluar rreth orës 22:40 në lagjen numër 1 Sarandë, në rrugën drejt hotelit të quajtur Panorama, një person ka goditur me mjete mprehës fik shtetasin mereciale të LP vjeç 30 banues në Sarandë, i cili përpasoi ndodhet në spitalin e Sarandës duke marrë mjekimin e nevojshëm jashtë rrezikut për jetën. Gjithashtu pas goditjes që i ka shkaktuar të dëmtuarit, dyshohet se autori i ka vjedhur dhe një sasi parash prej 630 euro dhe është larguar me njëherë. Policia e Sarandës gjatë hetimeve të menjëhershme në ndjekje të rastit ka bërë të mundur identifikimin, kapjen dhe arrestimin e autorit të dyshuar, i cili rezulton të jetë shtetasi Geart Çoçka, 28 vjeç, banues në Sarandë. Arrestimi i tij u bën në lagjë numër 4 Sarandë pranë banesës së tij për veprat penale vrasje me dashje, mbetur në tentativë, vjedhje me dhunë dhe prodhim dhe mbajtje pa leje të armëve të ftohta. Nderuar të rishikues, ndoj që të edicionin informativ të ditës, ne ju falenderojmë për vëmendjen, për informacione në kohë reale, ju mund të nëndihni në portalin Saranda Web. Miru pafshim në edicionin e radhës.